Përshëndetje miq të Fax News, ja ku jemi edhe këtë të premte në rubrikën sportive për informacionet më të fundit nga vendi dhe nga bota dhe me intervistat. Dhe me këtë të fundit do e nisim sot, pa dyshim që nesër në kategorinë superiore një përballje vërtet interesante dhe bukur do të jetë ajo mes Tiranës dhe Teutës. Do të kemë në një lidhje të drejtë për drejtë dy futbollistët e dursakëve, Kushërinjt, Emiljanon dhe Lorenco Vilën. Ju përshëndes të dyve. Përshëndetje. Emiljano, po e nis nga ty, një ndeshje as pak e lehtë ndaj Tiranës. Mendoni se do arrini t'i merrni 3 pikët? Normal, është një ndeshje shumë e fortë, ndeshje shumë e bukur. Ne të shkojmë për ta fituar ndeshjen duke ditur që Tirana nuk po kalon një formë, por gjithsesi Tirana mbetet fjerë. Kemi përgatitur gjatë gjithë javës ndeshjen. Më duket Emiljano si kur Tirana është një kundërshtar i preferuar i joti. Kam parasysh të duke qenë se keni qenë edhe futbolisti i Partizanit, apo nuk ka lidhje? Jo, s'besoj se ka lidhje, normal. Tani Tirana dihen gjithë vlerat e ekipit të Tiranës, kështu që nuk do të them as pak që është e preferuara ime, kështu që them se nesër do jetë një ndeshje shumë e bukur, fitoj më i fortë. Po. Do arrish që të bësh të njëjtën gjë siç bëre me Skënderbeun, do e tundërsh rrjetën? Tani çdo futbollist ka dëshirë. Gola, shpresoj që të të ekipit marrë. Po. Ndërkohë që Lorenzo kalendarin e keni ferr, le ta themi kështu se pastaj keni ndeshjen me Kuksin, me Vllaznin, do arrini ti përballoni dot. Është e vërtetë se ja kemi tre ndeshje të forta, të që paj maksimum. Gjithë ndeshje të janë të arrinë maksimum ndeshjen e ratë, e të tjerë. Me sa pik me ndoni se do dilni nga këto tre takimet, pra përfshirë ndeshjen me Tiranën, pra dhe Vllaznin dhe Kuksin, me sa pik do ishit ju më sa këti knashur? I knashur do ishi me 9 pik normalisht. Po mirë, unë po them duke patur parasysh edhe vështirësin dhe skuadra që do të keni për balë. Do me thonë, diku do ju falet edhe barazimi, apo jo? Shpresojmë ne çdo ndeshje për të marrë 3 pikëshin, shpresojmë të japim më të mirën pushën e lojës, mendojmë një herë të ndeshja nesër me pastaj të mendojmë për Kuksin dhe ndeshjen tjetër. E kuptoj, po me kë nga këto 3 skuadrat mendoni se do ta keni pak më të vështirë? Dua një përgjigje nga të dy. Me Tiranën, Kuksin apo me Vllaznin? Tani e përgjigje të tre janë ekipe shumë forta, Vllaznia është vendin e parë, edhe Kuksi ka një ekip mjaft të fortë, Tirana dihet. Emiljano, ju si mendoni? Unë s'do të veçoj asë një ekip, të treja janë ekipe të njëra, janë të treja me kampion, Vllaznia është me të aty nuk ka marrë asë gjë, një më aty ka marrë ato që meriton. Tirana edhe pse nuk është në gjendje të mirë dhe ka shumë mungesa, nuk Tirana se Tirana. Okay, janë ekip. Po, e kuptojmë. Ndërkohë që kemi dëgjuar që trajneri Martini ju ka punuar zbor në seanca stërvitore këto ditë, është e vërtet? Besoj se kemi zhvilluar stërvit normal, nuk është se kemi për të një gjë ekstra. Të buar ato seantë të servitoj që ka pasë. Kur që të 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 mendo një këtë veçanë. E kuptojnë. Po pse mendoni se ka munguar golat këtë sezon të këte uta, pra ndryshën nga jo skuadra që ne kemi parë sezonin e kaluar? Ka qaluar të kë sulmi? Ta shti sulmi, tani është këtë... Besoj se është vetë sulmi, shto letarë që qaluar që nga mbrojtja deri të sulmi, të të shkëndin të pëllat, po të janë të mutë, të që e breku të të krasni janë në afër sulmit, ne kemi ndru e kipin, kështu që janë sa ato duhet të përshtaten me lojën tonë, kështu që kjo i të nuk është në një gjë që salon. Po, e kuptoj. Lorenzo, zakonisht, qëfar ju thot trajneri Edi Martini para ndeshjeve? Trajneri si gjithmonë para ndeshjeve, një të dhafë janë ka i kompetin
Kjo është e... Po, mund të thoni dhe njerë, sepse kemi pak shkëputje me audion. Si që do të njerë tjetër, thënë dhe Martini, tipin për para që do në tesh, janë ato në dhafe që e thuet, le të parën. Po. Ndërkohë që mbaj mend që Edi Martini para disa ditësh nuk e mbaj mend eksaktësisht tek cila ndeshje, ka thënë që nuk ka më lojë të bukur. Tashmë do përqendrohemi të marrim vetëm pikët. Është duke bërë pikërisht këtë gjë te Uta? Është e vërtetë. Sepse trajneri tha që duke u përqendruar për të bërë një lojë të bukur, ne po na ikin pikët. Tani ka ndryshuar loja e Teutës. Është e vërtetë ajo që thot trajneri sepse në 10 ndeshjet e para po të themi ne kemi zhvilluar loje shumë të mira, por vetëm parazime të arrimi fitonim. Tani sigur kemi ashtu pak më pak në loje dhe po fitojmë. Shohim tani. Më mirë të marrim 3 pikë se ka ardhur koha që të marrim pikë, duhet më loja bukur. Po, e kuptoj. Po mirë Lorenzo Emiliano, kënga ju mendoni se ka pak më pikë të dobët trajneri Martini? Më pikë të dobët është e normal që të Kush? Sem, Lorenzo. Lorenzo, po pse apo nga i që është edhe më i vogël edhe për këtë dhelet pak më shumë ta themi kështu? Ja, kjela dorën. Kur erdhi trajneri Martini ka dhënë dorën Lorenzos me paraqitje të tip, taj normal që ky me punën e vet filloi duket filluar ndeshje shumë të mirë. Sepse atë e ka pak ikën më dobët. E kuptojmë. Ndërkohë që në këtë fazë të kampionatit fillojnë edhe qarkullojnë edhe zërat se fillojnë edhe bëjnë edhe kompromise me skuadrave. Ju që mendim keni? Do kompromise Po, vetëm të afrojsh pak më shumë të kamera, Emiliano, sepse nuk ju dëgjojmë mirë. Po, më thuaj. Gjithmonë kanë qenë futbol, që që nuk është një ndonjë gjë e re. Jo vetëm të ne, po dhe ja shtetit, po dhe po të ne shofim ekipit tonë, punë tonë edhe po të të eshe dhe të boje sa do të kërë Po, Emiliano, tek Partizani, tek Teuta, apo tek Skënderbeu? Tek cila nga këto skuadrat ke kaluar momentet më të bukura? Ke momentet të bukura normal Partizani kam shumë Tek Partizani. Te Partizani të bukur, te Teuta është ekipi që më rriti, ekipi që bërë hapin e kam shumë të këtë dinam të kepi që është të më rriti. Te Partizani që kam kalua shumë mirë dhe Skënderbeu në anë shkaloj. Një të tre ekipe që kam kalua shumë mirë, po te Partizani kam lutur më shumë. Po, e kuptoj. Emiliano, po në qoftë se Lorenzo vendos që të largohet nga Teuta, cilën nga skuadrat e kategorisë superiore do i sugjeronit jo? Ta shi për me Teuta... Duat ma thuash një skuadrë, a? Ta them, me që unë kam kaluar shumë mirë të ekipi Partizanit, njoftë dhe ambientin, njoftë dhe qëfar presidit ka Partizani, them t'i kite Partizani. Po, ju... Lorenzo, do ishi dakord me këtë zjedhje? Normalisht do letar do ishe të ut do të ashtu e mas një kipi ku jam rritë ku më kam kapin e parën ka tjerën time dhe mëse të utën do të androja vetën për ndo një ekipi a shtetit Do me thënë të utën për Partizanin asë që bëjt fjallë? Jam mirë tuke të uta për në Shqipëri me ndoj vetën për të utën Po mirë, është e kuptueshme. Po them në një moment kur të vendosni për të lëvizur. Por gjithsesi, Emiliano, çfarë këshille do jepje Lorenzos duke patur parasysh edhe eksperiencën e madhe që ju keni? A një këshillat, unë i kam folë edhe në gjithë dhe japi i maksit si ashti për vitja të do japi shtë të eshe ku t'i pokë, jetë pokë, t'i të eshe të njëta e kjojë Unë e ka më shumë, më fort të ditë gjitha të përkësoj përkësoj Po,
Sepse nuk ju dëgjojmë shumë qartë, kështu që më mirë po kaloj tek këto pyetjet e shkurtra që kam përgatitur me ju. Kush nga ju? Pra, kush nga ju është më gjumash? Pak më shumë jam. Jeni ju, Emiljano? Pak, jo se. Kush ankohet më shumë? Unë. Kush e ka më shumë qejf jetën e natës? Ta, këtë se dhjetë, të një mund të ketë endës. Lorenco? Ka dhe që njëri ka më shumë qejf, Darja. Okej. Kush nga ju është më nevrik? Të dy. Të dy, soj jemi. Po pak më shumë. Pendë. Kush nga ju është më lafazani? Ja, besoj lafazani. Besoj të dhe jemi lafazani, që të dy. Të dy, e? Kush është më i përpikti në stërvitje? Në shkuptim më i përpikti. Që shkon në orarin e caktuar, ndoshta shkon edhe më herët, a? Ne shkojmë bashkë. A, gjatë gjithë kohës shkoni bashkë? Okej. Cili ka më shumë emocione para ndeshjes? Emocione, unë normal që jam më i rritë. Lorenzo, pra. Cili nga ju është pak më shumë individualist në loj? Dhe unë të kam të di për endëm. Asë. Pak më shumë nga ju? Hajtë, po them unë. Në regull. Kush dëgjon më shumë muzikë? Unë. Endëm. Kush rri më shumë orë në palestër? Bashkë, në palestër. Nuk është edhe kemi një diferencë. Do me thënë gjithmon edhe orarin dhe përpikmëria të gjithë, gjithmon ju jeni bashkë nuk ndajnë, ja? Kush nga ju rri më shumë në rrjetet sociale? Po, normal rri e qikur më shumë rrjetet. Lorenzo, kisha përshtypjen dhe unë. Kush nga ju ka më shumë shansë që të haroj pasaportën para se të niset në udhëtim? Në gjithë karrierën ti, e njerët në atë. Okej, kush nga ju i paguan më shpesh kafet? A, shki për në rrava, si se... Po tani, njeri paguan pak më shpesh. Ta pranojmë. Kush? Se nuk ju dëgjoj. Dëgjoj? Po? Emiljano. Emiljano, okej. Kush nga ju ka qenë më mirë në mësime? Emiljano, më mirë. Emiljano, okej. Kush nga ju bën më shumë humor? Humor. Humor bën më shumë Aleksi. Ne të dy zonjë. Po nga ju të dy, apo? Pak më shumë. Po. Thojni njëri tjetrit diçka që nuk ju pëlqen dhe që duhet ta përmirësoja ose ta ndryshoj. Pra, Emiljano, çfarë nuk të pëlqen tek Lorenzo që do që ta ndryshoj dhe anasjeltas? A, unë i them Lorenzo që ja kam bërë, ja kam bën duke gjysa më sportën. Po? Dhe ka nuk gjumë në portë, në tonë. Po? E them dhe sa... Në zdis, qome, qome, të ti. Lorenzo, tani gjithë kanë një të metë ose diçka që s'na pëlqen. Nuk i ngellë hatri Emiljanos në qovë se e thua. Kënë me ndu një gjë. Po tani njëra që së pëlqenë, ku dionë, vonohet ndoj njerë, apo nuk të hapë telefonin, apo ku të dionë. Mos e lidhni vetëm me fushën e blertë, pra me futbolin, po edhe jashtë saj. Telefonin mos të lejë gjimon këshu se e lejmë pazile, aronë. Okej, mirë në regullë. Gjatë gjithë ndeshjes, pra mbi emri që përmendet më shumë është Vila, besoj se fisi është krenar për ju, apo jo? Ale të shizë. Mirë me skuadrat e huaja, keni të njëtën preferencë për kë bëni tifo? Jemi të kundër, shumë. Me kë jeni? Lorenz është të United, është në Angli. Me Cristiano Ronaldo një bëjë që tjetë me Juventusin. Edhe Juventusin prej Ronaldus, po ju imë Ronaldus. Po Emiljano me kë ishte? Emiljano me i. Me kë, se nuk ju dëgjova, më falë? Kej.
Edhe një herë të lutë, me Interin. Po. A, Inter Juventus, do me thënë plas ka debati me ju kur luaj ndeshjet. Jo, unë jam tifoz i Manchester United, po... Po mirë gjithse si, duke qënë se Ronaldo është aktualisht e kë Juventusit, i besoj se nga italianet për Juventusin bën tifo, apo jo? E nga të smove, për shumbull, Emilianon për humbjen që pësoj Juventusi me Porton. Nga të smove Emilianon. Mirë, mirë djema, unë ju falenderoj shumë për intervistën dhe ju uroj shumë suksese. Falenderoj. Ju përshëndes. Falenderoj.